Në lidhje dhe me incidenti që ndodhi në kishën tuaj, mund të më flasësh pak se si ndodhi, më thënë? Unë shkurtimisht, fare kisha dalë të bëjë një shërbes dhe kur afrohem, shikoj rojen që shikon tek dera e kishës dhe e pyet që çfarë ka dhe thot atë Nikola është një djaqë që çfarë futi diçka në xhep. Dhe në momentin që unë hyj, siç e keni parë dhe ju, e ndaloj dhe i kërkoj çfarë ke tek xhepi. Me thënë të drejtën, unë ndjeva shumë shumë i trishtuar, jo i friksuar, patjetër që hajduti ka një hije të rëndë, lë hije të rëndë, patjetër. Po unë ndjeva më tepër i trishtuar se sa i friksuar. Domthonë kjo është pak a shumë ajo që ndodhi dhe e the me dhimbje dhe me shumë keqardhje. A i falë zoti këta njërës? Juve, falët vetë? Mi që jeni pjesë... Unë aty të video kam thënë ku ka falje sot. Dhe me gjithmend sot nuk ka falje. Pa pendim. Duhet të pendohemi, të ndjem që kemi bërë gabim, të shkojmë me përulësi, të kërkojmë falje dhe pa tjetër që zoti falë. Pa tjetër që zoti falë. Atëherë, duke marrë shkas nga 3 apo 4 vjedhje që policia ka sjellë ditët e fundit në lidhje me kishat edhe xhamit, si e shihni këtë fenomen me rritjen e numrit të hajdutëve në vendin tonë? Është një fatkeqësi pa tjetër, ndosë nga varfëria, ndosë nga droga, pra ka shumë shkaqe që njerëzit detyrohen edhe vjedhin, sidomos kur vjedhin objektet e kultit vendet shtëpite zotit, që i themi ne, si që është kisha, po pse jo edhe xhamia. Është një fenomen për të ardhur keq, për të ardhur keq. Është në rritje numri i tyre? Si e shihni? Mendoj që është në rritje, sepse nëse nuk do ishte në rritje edhe ne si kish, nuk do kishim vendosur kamerat e sigurisë edhe nuk do kishim marrë masa të ndryshme për ta ruajtur kishën. Kamerat pra janë vendosur kohët e fundit duke parë ose duke marrë shkas nga incidentet që mund të ketë ndodhur. Çfarë mesazhi jepni juve këtyre personave apo edhe personave të tjerë në lidhje me këtë fenomen? Mesazhi vetëm është që duhet të punojnë. Të mos marrin diçka që nuk i përket atyre, por që ta marrin atë gjë, duhet ta marrin me punë. Ky është mesazhi im. Punoni sepse punë ka. Gjithmonë ka punë, ai që do e gjen punën, ai që do e gjen ushqimin, e gjen bukën, dhe duke vjedhur kishat edhe xhamiat. Veç kamerave, çfarë masash mund të merren të tjera për të parë?